Selam aleikum, shikues të nderuar, mirë se takojmë së bashku në këtë edicion të drejtë për drejtë të emisionit për tetë sërimës. Do të shoqërohemi në vazhdim me Hoxhën e Kremavdyj, me cilin do të diskutojmë lidhur me disa prej thënieve që kemi përzgjedhur që ti trajtojmë sot në këtë edicion. Ndërkohë në pjesën e dytë të emisionit do t'ju mirëpresim juve që të na telefononi, por edhe që mund të na shkruani nëpërmjet rrjeteve sociale, respektivisht nëpërmjet Twitterit, ku mund të shkruani për tejtë sërimës dhe aty do të na gjeni që do ta keni edhe mundësin që të na shkruani. Mirë se erdhe Hoxhë, mirë se takohemi. Mirë se gjitha u erë, faleminderit. Hoxhë, para se të filloj me leximin e disa prej thënjeve që edhe ju kemi paralajmëruar, do ta lexoj një thënje që sot e lexova që keni shkruar gjithashtu. Edhe këta pak minuta të ditës së xhuma është mirë të shfrytëzohen për lutje, mos kurseni. Pra këtë e keni shkruar më parë. Por, kërështar jemi të dim për atë kohën. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, salatu wa salam ala rasulillah. Zakonisht, ditën e gjuma, besoj kushëm ka për cilë e vrenë se e kam një, si me thonë, një theks, një fokus matë veçant të ajo pjesa, me thonë, shpirtërore, të ajo ana e vlerës fetare të ditës e gjuma. Dhe zakonisht ose e publikoj ndo një salavat u akujtoj, ndjekësve, për cilësve salavatin se dita e gjumë është përveç tjera shë të në thonë ditë e salavatit në pejgamberin sallallahu aleyhi sallam, si kurse e kemi hadithin e një orë se shpeshtoni salavatit në bimua natën e gjumëse dhe ditën e gjumëse se salavatit tuaj e në këtë kohë më ekspozohen, më paracitën mua. Andaj është mirë, do të thotë që ditën e xhumat të shpeshtohet sa më shumë salavati. Po gjithashtu ekziston në ditën e xhumat, posaçërisht ajo pjesa e fundit, respektivisht ekziston një kohë, e ka thujt pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, sa'atun min an-nahar, një orë e ditës, po jo orë 60 minutash, po kohë e caktuar, tërsi minutash. Të quhet edhe si super premi. Edhe ajo ekziston, kanë dhënë dietarët më tepër se 10 mendime se kur është koha kur lutjet nuk refuzohen edhe shpresa është shumë e madhe se Allahu përgjigjet aty në lutjeve dhe prej gjithë aty në mendimeve pastaj duke shkuar me eliminime prap dietarët e kanë bërë këto, nuk e kanë bërë unë, kanë arritur në fund se ndoshta mendimi më i saktë është se është ora e fundit e ditës së xhumës, që mund të bije 15-20 apo 30 minutë që i fundit i ditës së xhumës pas namazit të ikindis. E zakonisht në atë kohë ose pas ikindis ditëve të xhumës, përpiqem të përkujtoj se është koha e premis, është koha e lutjeve, është koha që vërtet njeriu ka nevojë po mendoj që hallet e veta, brengat e veta, bendoj edhe kërkesat, pse jo edhe dëshirat e veta, t'i shpreh. E ku mund të gjej më mirë se sa t'i shpreh ato krijuesit fuqi plot. Mleo ta them edhe këtë kur jemi te kjo temë. Nga njëherë vrejmë bojar se njerëzit, po mendoj, kur komunikojnë ndërmjet vete, për shembull dy miq të afër, dy shok të ngushtë, ose dikush i cili ka besim te dikush të hoxha, të filani, edhe shkon në një farë mënyrë edhe i rafehet, jo në kuptimin, po mendoj tjetër të fjales, i rafehet, po thjesht e ka një hall edhe në një farë mënyrë në gjithë nevoj, ta shpalos atë para dikujt, dhe e vrej se njerëzit sikur lehtësohen kur rafejnë për hallet e veta. Ta shparamendojnë se na njërë një tjetërit i themi, ose i ankohemi, ose si dush të formulojmë edhe themë, valla bujare, kam një halë, kam një probleme, kam një kështu, duke qenë unë i vedishëm se ti nuk mundesht ma zhjithash halën tim, për arsujë se ndoshta kiti halët atila sa dush. Mirë po thjesht e ndi njeri vetën të lehtësum dheri sa rëfet, ta shparamendo, kur ti halën tëndë edhe problemin tëndë, i arrafen kujt, i arrafen ati i cili ke shpresë, se mundet, ai mundet gjithsesi, po as don është puna e krijuesit, po ke shpresë se do të përgjigjet. Dhe për këtë arsye kemi një thënie të mrekullueshme që Allahu i madhruar e ka bërë, atë thënie të pavdekshme në Kur'an, duke na rrëfyer atë që ka thënë
Jakubi, babai Jusufit alayhim as-salam, kur thot inma ashku bathi wa huzni ila Allah, thot për pikëllimin tim, për hallin tim edhe pikëllimin tim, thot i ankohem vetëm Allahut. Po të ishim në gjendje që vërtet për hallet tona, për ato që nuk e kam qëllime nëse ke ndonjë problem të shëndetësor të mos shkosh te mjeku, ose fëmiu kur kërkon të ushqejë të mos kërkoj prej nënës vet ushqim ose kështu me radhë. Po janë disa halle që vërtet e vrem se njeriu është i pafuqishëm, ai që qëndron përballë teje është i pafuqishëm për të ofruar çfarë do lloj zgjidhje dhe lehtësimi për atë. Atëherë për këtë duhet ta lëm Allahun fuqiplot se ai është për atë punë, ai është Zoti i gjithësisë. Realisht edhe ato hallet e vogla nuk prish punë që Allahu të madhruar ti ja paraqesim, ama në përgjithësi ta dim se e kemi Zotin i cili na dëgjon. I dëgjon edhe përshërtimat tona. E pastaj kemi kohë edhe vende edhe gjendje në të cilat ato dëgjohen më shumë, e një e këtill është ora e fundit ose çastet e fundit. Edhe po shihet, nuk është vetëm një kohë, është kjo ka kohë ditë caktuara, kohë caktuara dhe kjo sigurisht dëshmon se janë prej mirësive të Zotit. Pra Zoti na ka dhënë mirësi që mirësi të panumërta apo jar, mirësi të panumërta që Allah i madhëruar na i jep dhe e kom thonë në vazhdimësi se Allah i madhëruar në shumë vendin Kur'an na ka premtu që kur ti lutemi ai do të na përgjigjet. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, Zoti juaj tha më lutni mua unë do të përgjigjem. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, kur të pyesin robët e mi për mua unë jam afër, u gjibu da'wet e da'i dha da'ani, përgjigjem ati që më lutet. Plot e plot citatet tjera, ajete, hadithe e të ngjashme, por ne duhet të kuptojmë se gjithë këto oferta dhe gjithë këto premtime nuk janë shpalje për një konkurs ose për një garë ku është qitë një qmim, ama është i pa arritëshëm. Njerëzit marrin pjesë pas njëri se fiton. Jo, nuk është kështu. Përkundrazi, është shpallje për një garë në cilën të gjithë pjesëmarrësit përfitojnë. Këtë fitojnë. Këtë kanë mundësi me kap premin dhe Allahu i madhruar në një farë mënyrë thjesht don me na shpërblyer dhe don me na përgjigj. Realisht kam bindjen, kështu jam i bindur, kështu mendoj unë për Allahun fuqiplot se derisa Allahu të inspiron edhe ta mundson që ti të lutesh, sigurisht që e ka përgatitur përgjigjen. Edhe plotësimin e dëshirës tënde për ty. Zotin e mësoft me shfrytëzim këto kohë. Po lexojmë një thënie e keni cituar Imam Shafiun. Kanë vdekur disa njerëz ndërsa të mirat e tyre kanë mbetur. Derisa disa rrinë mes të gjallëve, por ata janë të vdekur. Po, është një thirrje kjo për të pasur kujdes. Është çfarë po lëm pas? Po, është thirrje për të qenë dobish. I dërguari sallallahu alaihi wasallam ka thonë khairu an-nasi anfa'uhum lin-nas. Më i miri i njerëzve është ai që më së tepërmi u bën dobi njerëzve. Ai të cilët më së tepërmi ja shohin hajrin njerëzit. Realisht shumë ka njerëz që derisa janë të gjallë, por edhe kur të vdesin, përmend janë njerëz dobishëm. Kudo që ishe, ata vetëm pozitivitet rrezatojnë. Përveç kësaj, me këtë atë që Allahu ju ka dhënë, me këtë atë me çka Allahu i ka begatu, ata në një farë mënyrë përpiqen që të ndihmojnë edhe të tjerëve, t'u lehtësojnë brengat, të bëhen sebeb në një farë mënyrë për arsye se megjithatë Allahu është ai i cili e lejon edhe e bën një gjë të tillë. Edhe njerëzit e këtill sa janë gjallë dihen, po kur të vdesin dihen akoma më shumë. Për arsye se në shumë raste ka ndodhur që bamirësit është marrë vesh për ta kur kanë vdekur. Pse? Për arsye se njerëzit u ka munguar pastaj pas vdekjes tyre u ka munguar bamirësia e tyre. E sidomos kur ata një gjë të tillë kanë insistuar që ta bëjnë në diskrecion, në fshehtësi. I këtill ka qenë njëri prej nipave të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, i quajtur Zeinul Abidin. Ai thuhet se natën ka bardh fshehur azi ushqim për familjet e varfra. Dhe në një farë mënyrë ka vepru sikur se veprojnë njerëzit që natën e shfrytëzojnë për të vjedh, për shembull, për të marrë gjana fshehur azi, ai ka bo bamirësi fshehur azi. Ka bartë ushqim, i kalon te dera, ka trokitë dhe ka iko fshehur në errësirë. Edhe njerëzit i kanë marrë ato ushqime në shumicën e rasteve duke mos ditë se kush po u asjell tek dera. Dhe në momentin kur ka vdekur ai burrë, kanë pasur ndërprerje ato bamirësi e kanë marrë vesh se
e kanë marrë vesh se filani e paska bë. Gjithsesi, nuk është qëllimi i asaj thonje që njeriu t'i bëj krejt bamirësit në diskrecion, po thjesht të bëhet sa më i mirë që është e mundur, nga se ti jeton edhe vdes fizikisht, po vepra jote edhe ajo që ti le pas ka veti. Ka pas ka mundësi që njeriu të vdes dhe të përfitoj pastaj pi veprave të tij. Po s'ka dyshim, Allahu i madhruar thotë se ne këtu bëmë qaddamu wa atharahum. Ne do t'i regjistrojmë ato që i kanë bërë, madje edhe do t'i bëjmë të pavdekshme ose do t'i lëmë të pashlyeshme gjurmët e tyre. Tash para mendoj për shembull ne sot kur lexojmë libra. Kemi shumë libra që autorët e tyre kanë vdekë, ndoshta kanë vdekë me shekuj më herët. Ne përfitojmë prej atyre librave. Është e mrekullueshme kjo, para mendoj tash për shembull kur e lexojmë tefsirin e Ibn Kathirit ose e lexojmë Sahihun e Buhariut ose Riyadus Salihinin ose cilindo libër që autorët e tyre do të thotë me qindra vite më herët kanë vdekë. Sa përfitimi është edhe për vetë ata derisa ne themi ka thon Ibn Kathiri Allahu e mëshiroft. Para mendoj, ka thon Ibn Kathiri Allahu e mëshiroft. Thot Nawawiu Allahu e mëshiroft. Thot Buhariu e ka sjell kët hadith. Do thonë është përfitimi jashtëzakonisht i madh. Ekziston edhe ajo ana tjetër e kundërta e kësaj bojar, që njeriu të vdesë, të këqijat e tij të mbetën, e Zoti na rujt prej kësaj gjendje, se kjo është jashtëzakonisht e rrezikshme, e kjo ndodh kur njeriu mbjell një farë të keqe, edhe ajo farë mbetet, edhe lulzon edhe pas vdekjes së atij, Zoti na rujt prej veprave të këtilla. Po nuk është mirë se këtu në këtë thanje Imam Shafiu nuk e ka përmend këtë keqen ekstreme, po ka thonë kanë vdekur disa njerëz ndërsa të mirat e tyre kanë mbetur, edhe kjo është preferenca. Derisa disa rrinë në mesin e të gjallëve, por ata janë të vdekur, do të thotë ka plot njerëz që hala frymojnë. Do thonë oksigjenin e shndrojnë dioksid karboni, edhe ushqimin e han, edhe po mendoj, ja, bojnë çka bojnë. Po sa do vipri tjerë. Kur gjithë sfushiet hajri. Do thonë, nuk duhet them se këta njerëz janë të këqij, po janë të pa frytshëm, të pa dobishëm. E besimtari është mirë të mos bëhet i këtillë. Një tjetër thënie, pozicionimi yt në relacion me krijuesin është i rëndësishëm. Po u pozicionove si duhet, praktika bëhet e thjeshtë dhe e lehtë. Po është absolutisht e saktë. Çfarë pozicionimi duhet të ketë? Edhe pse njeriu sikur raport me krijuesin të sigur ta kësha formulu, sot këto kësha thonë pozicionimi jëtë në relacion me krijuesin është determinusi, kryesor i të ardhmës tënde. Jo vetëm i rëndësishëm, po pa diskutim i rëndësishëm, pa konkurencë i rëndësishëm. Po u pozicionove si duhet, praktika bëhet e thjeshtë. Shifë bujarë, neve kontaktin, për shembull, kontaktet që i kemi në dërmjet vete, kemi komunikim me fjalë. Ose pamje me sy, ose dëgjim me vesh, ose në njerë dikend e takon edhe e përshëndet, dhe në thotë përdore, është prekje, e përqafon, shtërngim. Po, që ka kemi në brendi, në zemra, në mendje, emocionet e ndryshme, nuk kemi qasjet të kënjoni tjetëri. Deri sa, në relacion me Allahun fuqiplot, komunikimi unë me Allahun është më i thellë se kaq. Po, sa qërishtë, mendoj se shumë e rëndësishme në këtë aspekt është çështja e motivit. Kur njeriu motivohet pozitivisht, edhe mendoj se kjo është ajo pjesa më e rëndësishme e pozicionimit si duhet. Që motivet tua ti orientosh edhe ti lidhesh me dëshirën tënde për ta fituar kënaqësinë e Allahut fuqiplot. Në këtë rast po u pozicionove si duhet, atër praktika bëhet e thjeshtë edhe e lehtë, nga se me pak gjana njeriu mund të arrijë shumë. Kush e përcakton këtë relacion me krijuesin? Si duhet të jetë në fakt? Po, jo kush e përcakton. Po, si duhet të jetë është shumë e rëndësishme. Zemrat tona duhet të jenë të lidhura me Allahun fuqiplot. Edhe mendimet tona duhet të jenë të lidhura me Allahun fuqiplot. Edhe motivet tona duhet të jenë të lidhura me Allahun fuqiplot. Nëse ndodh një gjë e tillë, atëherë edhe kur frymojmë, edhe kur ecim, edhe kur rrim, edhe kur flajmë, edhe kur pushojmë, edhe kur ham, edhe kur pim. Po, shtrohet pyetja si ta di unë që jam i pozicionuar në formën e duhur. Shumë lehtë është, mendoj se nuk ka më lehtë sesa secili ta di për veten e vet. Unë nuk mund ta di për ty, ti nuk mund ta dish për mua. Por si ta dish ti për veten tënde, vetë shiqoje punët që i vën qofshin ato punë të mira që i ban, ose qofshin punë të këqija cilat i braktis. Për çka je tu i bo? Veç bo një pyetjen vetës. Pse? Cila është arsyeja? Cilë është motivi i cili të vë ty në lëvizje?
edhe aty e ki përgjigje. Këto është përgjigje. Nëse me këto e synon, para mendon njerëzit edhe pa qenë shumë fetar, e kanë pak atë ndjesin, posaçërisht ajo vjen shpreh e bujar kur njerëzit preken në ndërgjegjin e tyre edhe në emocionet e tyre. E ki pa kur thoi, më bre se gjuna. Do thonë këtë fjallën gjuna. Këtë fjallën gjuna është fjallë fetare, pa. Se ka të bëj me një përgjegjësi që njeriu ka para Zotit fuqiplot. Këto edhe njerëzit jo fetare përdoren. Pse? Mm-hmm. Se është e skalitun edhe e ngulitun thellë në zemrat edhe në natyrshmërinë e secilit njeri. Mm-hmm. Po tash nuk është gjuna thjesht veç me të dhimbës një krijesë ose një njeri ose kushdo qoftë, po gjuna është mas pari me të dhimbës vetja jote. Mos milon vetën tonë me shku poshtë duke bredhe dhe duke lajthit. Kjo është kuptimi. Është një prej mm-hmm. kuptimeve që ndoshta... Mirë, kjo, në këtë pjesë në fund keni përmend, pra praktika bëhet e thjeshtë dhe e lehtë. Për çfarë praktike? Mund të fitoj njeriu me pak. Mund të fitoj njeriu duke vepru pak. Punon pak, fiton shumë. Mund të fitoj njeriu shumë edhe pa punu heq. Si kur rasti, tash vetë shembuj po marë, nuk jam të përkufizu. Rasti për shkak të përmend pejgamberi sallallahu alajhi wasallam katër persona në dunja. Mm-hmm. Thot njëri i cilit Allahu i ka dhënë dije edhe pasuni, edhe ajo pasuni e shfrytëzon konform kënaqësisë së Allahut. Ati dytë që Allahu dije i ka dhënë, po pasuni si ka dhënë, edhe ai thot, sikur të kisha si filani edhe unë do të veproja si ai. Thot këta në shpërblim janë të barabartë. Po kur jo s'ka po ky, as s'ka shpenzuar, as kështu më radh, se s'ka pas, po ka pas në zemër. Zemra i ka kushtu, edhe sikur të kishte sigurisht do ta bante. Ja, kur jo s'ka po, edhe kur gjithë s'ka shpenzu, po prapë se prapë Allah i madhruar dhe ta shpërblej. Ose shembul tjetër, thonja e dërguarit sallallahu alaihi sallam, kush synon të bëhet dëshmor me sinceritet, Allahu do të qoj në derejgjën e dëshmorve edhe nëse vdes me vdekjen natyrshme. Lexojmë një tjetër, e ai u lut në errësir, tre pika, pra e keni vendosur në thonjza. Kjo është citat, është pjesë e ajetit Kur'anit. Fenada fi dhulumat për Yunusin alayhiselam. Po, dhe pastaj keni vazhduar me thënien, errësira mund ta pengoj pamjen, por jo edhe lutjen. Ti që ke halle, lutu në errësir, lutu kur je vetëm. Ktu pra bëhet fjalë për e keni lidh me ngjarjen e Yunusit. Po, domethënë citati, pjesa e parë e ai ulut në errësir është pjesë e ajetit kuranor në surën Al-Anbiya, fenada fi dhulumat. Pra për këtë ka buru ai inspirimi për ta shkruar. Fenada fi dhulumat është përshkrim interesant që Allahu i madhruar i bën robit të vet Yunusit, i cili ka qenë njeri i mirë. Po për një arsye Allahu i madhruar e ka ndëshkuar në fund të detit, në barkun e peshkut, në errësirën e natës, dhe prej asaj errësira ju ka lutë Allahut fuqiplot. Se s'ka pas, jenë shkëput më të gjitha lidhjet me tjetër kënd. Njeriu me gjithate funksionon edhe vepran në lidhje të shumta. Njerëzit ndërmjet vete, me familjen, me filanin, me fistekun, me punën e vetë, me të ardhunat e vete, e kështu me radhë, edhe është ajo lidhja kryesore që e ka me Zotin, edhe sa ma shumë të thellohet kriza, aq ma shumë pëlqasin këto lidhje tjera, ndërsa forcohet, kështu do duhet të ishte, lidhja me Allahun fuqiplot. Vetëm në kohë mirëqenje. Jo, Allahun do të me lutë në kohë mirëqenje, të bosh i njohër edhe i famshëm, se je njeri i mirë, për të përgjigjur pastaj në kohë të krizës. Mirë po, e lutë në kohë të krizës, mund edhe të përgjigjet, se ndodh kjo, edhe nëse njeriu mund të jetë domethënë shumë pjesërisht ose shumë përkohësisht i sinqert. Sikurse është rasti i mushrikëve që e përshkruan Kur'anin në shumë raste. Po të kalojmë te pjesa tjetër, errësira mund ta pengojnë pamjen. Dhe shumë e vërtetë se errësira kur bie errësira, neve kemi shumë pengesa. Për atë arsye shumica e njerëzve, shumica e punëve nuk kryhen natën, shumica e punëve kryhen ditën për shkak të dritës. Po megjithatë kët pamundësi për t'i kryjë disa veprime, Allahu i madhruar na ka kompenzuar, mundësinë që na e jep që ne pa aftësinë tonë ta pranojmë dhe ta shprehim para Allahut fuqiplot, e ajt na e kompenzoi me mëshirën e vet, edhe na e kompenzoi me përkrahjen që na e bën. Për këtë arsye e kam shkruar, errësira mund ta pengoj pamjen, por jo edhe lutjen. Pra shfrytëzoje kur smunesh me punu, kur smunesh me pa, kur smunesh me kry diçka, shfrytëzoje rastin me e lut Allahun. Një lloj nxitje për atë pjesën e famshme të natës. Po pra, ti që ke halle, lutu në errësirë, lutu kur je vetëm, edhe kjo është e rëndësishme, nga se njeriu të tjerët flen në këtë rast. Thjesht nuk je në lupën e shikimeve të njerëzve, dhe kjo është shumë e rëndësishme, sa atëherë bosh i sinqert, nuk ke para kujt shtirash.
Për Allahut nuk shtirët njeriu dot për arsye se Allahu me gjithatë di çdo gjë për neve dhe rreth neve. Kështu që nuk ka si të mos jetë i sinqert. Kur je vetëm edhe në errësir, për atë arsye edhe shumica e veprave kanë vlerë të veçantë në këtë kohë, edhe namazi i natës, edhe lutjet, edhe istigfari, edhe të gjitha. Pesimisti në çdo mundësi për t'ia dalë sheh vështirësi, derisa optimisti në çdo vështirësi sheh mundësi për sukses. Pra janë dy anët. Njëra që të mbyt, tjetra të ngjallë. Jo, këto janë dy perspektiva. Varësisht se si i sheh njeriu gjanat. Mm-hmm. Për shembull, nëse shikon natën, mundesh me e pa për një perspektive pozitive se thu pas natës vije dita. Nëse e sheh vështirësinë edhe krizën, e sheh prapë me synin e optimizmit edhe thu pas vështirësisë vije lehtësime. Optimisti kështu mendon edhe kështu funksionon mendja e tij. Pesimisti thot po çka nëse nata zgjat edhe më shumë edhe nuk lind dielli. Ose çka nëse kjo vështirësi nuk ka fund. Çka nëse unë një smundje që e kam nuk shërohem prej saj. Çka nëse po nisem me e marr një rrugë po nuk arrij. Çka nëse përpiqem ta bëj një punë po nuk ja dal. Unë mendoj se njeriu në përgjithësi besimtari në veçantë nuk do të më mendoj kështu. Për arsye se ai i cili i madhron sfidat, problemet, telashet, dikush për djetarve ka thonë, ai i cili i madhron armikun e vetë, thot ai para ushtri së armikut e ka mobilizu kundër vetës ushtrin e frikës. Mm-hmm. Kështu që njeriu do tjetë aq optimist sa që në asë një mënyrë të mos i madhroj as sfidat, as telashet, as problemet, as halet, as varfrin, mm-hmm. por t'im posht ato me qka me forcën e guximit, edhe të vullnetit, edhe të zelit, po edhe të shpresës gjithsesi. Ti mposht ato duke menduar mirë për Allahun fuqiplot, e kemi Zotin e gjithësisë, i cili mos të them është në dispozicionin ton, po megjithatë mëshirën e vet edhe përkrahjen e vet edhe fuqinë e vet na e kalon neve në dispozicion, veç apo dojmë me përfituar prej saj. Në këtë drejtim ka shumë thënie, por vjen shprehja edhe ajo thënie që mos thuaj o Zot kam një sfidë të madhe, por thuaj o sfidë kam një Zot të madh. Pra, Allahu Akbar. E gjen motivin pra tek Zoti. E lexojmë një tjetër thënie edhe të fundit për këtë pjesë të emisionit, kam nevojë për dikë që të më dëgjoj, por më tepër më duhet ai që bashkëndjen me mua. Po, ai që të dëgjon është me ty vetëm fizikisht. E përmendëm pak më herët nevojën e natyrshme të njerëzve për t'i dëgjuar dikush. Shprehin hallet e veta, ankesat e veta nga njerëzit, kur janë të vetëdijshëm se ai që i dëgjon edhe mund të mos ketë në dorë diçka për t'u ndihmuar. Mhm. Dhe megjithatë është një nivel ky, andaj e kam shprehur në veten e parë, kam nevojë për diçka, për dikë që të më dëgjoj. Mirë po, më tepër më duhet ai që më bashkëndjen me mua, e bashkëndjenja mendoj se është një përshkrim i nevojës për një afërsi më të madhe. Po, pra, është e te i kalon thjesht nivelin e dëgjimit me vesh. Ndoshta kalon edhe te loti i synit, kalon edhe te solidarizim konkret, qoftë material ose jo material, po mbi të gjitha kalon në nivelin e lutjes për ty. E kjo është shumë e rëndësishme. Kur do të thotë miku yt, shoku yt, vllau yt, e rëndon halli yt, gati po atë sa të rëndon ty, edhe ai shfrytëzon çdo rast për të lutur për ty. Kjo është e mrekullueshme. Edhe një pyetje në fund fare, a vazhdoni të shkruani poezi? Jo. Jo, kom tentu kove të fundit, po disi, ose s'jem të mujtë mi amor dorën, ose s'po kam inspirim, nga njerë i shkrujt do fjali, jo në formë poezije gjithsesi, sa që ndalën edhe vetë edhe më pëlqen, mirë po për poezijë s'ja kom dalë korë. Faleminderit shumë për pjesën e parë. Pse ke kjo pyetje se nuk e kuptoj? Sepse ti kjo thënie në fund tingëlloi kogja kështu. po ndërtohej një strofë, andaj edhe më kujtua sepse kemi fol për poezitë edhe më herët. Shikues të nderuar, ne do t'ju mirpresim pas pak që të na telefononi, por edhe të na shkruani në Twitter duke shkruar @përtejcicërimës. Vazhdim të shikues të nderuar, jemi në emisionin Drejt për Drejt për Tej Cicërimës. Do të mirpresim në vazhdim që të na telefononi për të bërë pyetje apo edhe për të inkuadruar lidhur me atë se çfarë tha hoxha në pjesën e parë për thënjet e tija në Twitter.
Regjia më njofton se kemi telefonatën e parë, do ta mirpresim. Alo. Alo, pritje vogjë. Po. Si e fizë koti për banesat edhe dhëna për qiro. Edhe ashtë ara me mnu në dur të atu. Si e për zekati për banesa edhe për qerata, po? Banesa dhe lëshuar në qerata. Ashtë ara me mnu në dur të atu. Edhe të atuja. Falim dirit. Pra, pyrja pari është e rëtësështë se zekati për banesa me qerata. Nëse njeri ju ka disa banesa edhe s'janë do thonë nuk ka nevoj që të banojnë to, po thjesht i ka si kapital, edhe pas ta i ka lëshu me qera, atër jep zeqat për vlerën e tyne. Disa djetarë thonë... Për vlerën e banesave. Po, disa djetarë thonë se vetë një herë jep zeqatin për to, e pas ta i gjdo vjetë për vlerën e qeras, apo e jep për vlerën e tyre si për vlerët gjdo kapitalin se cilin vetë. Ashtë haram me vënu tatu në dorë, jo vetëm në dorë, po kudo që të vënu ashtë tatu, ashtë haram, për arsye se ashtë mund të quajmë, është masakrim i trupit. Do thënë, është deformim i trupit, i lëkurës, e kështu me lakështu që zdojtë me akliku. Mire, lexojmë një pyetje, dikush e ka lënë në regji, thotë veprat i bëj vetëm për hir të Allahut, a është në regull. Sigurisht që po. Që lidhet me temën. Kjo është, realisht kjo është ajo që do të synojmë të gjithë që ta arrim, edhe të bësh vepër vetëm për hir të Allahut, nuk do të thotë se nuk do të jesh ti i mirë për rrethin tan. Përkundrazi do të jesh shumë i fisnikruar. Para mendon një fëmijë i cili është shumë i sjellshëm me prindrit e vet, edhe këtë e bën për hir të Allahut. Ai është fëmijë mrekullueshëm. Për çfarë arsye? Për arsye se edhe nëse hipotetikisht e para mendojmë se prindrit e tij mund të mos jenë sa duhet të mirë, ose dikush mund ta quaj mos jenë sa duhet meritor për të sjellë mirë me ta, ai prapë do të sjellë mirë me ta për arsye se motivin e ka lidhë me Allahun fuqi plot. Ose sjellja me fëmijën, ose sjellja me njerëzit në përgjithësi, ose me kafshët, ose çdo vepër që e bën njeriu, edhe e ka ekskluzivitet. Kjo është ajo që kërkohet. Kjo është fantastike. Qartë. A kemi tani telefonat? Jo, e lexojmë një tjetër pyetje. Pasi ta kryejm varrimin e një të vdekurit dhe ta lëm në varr, çka fillon më pastaj? Sipas asaj që ka përshkruar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, sapo të varroset i vdekuri, me njerë fillon ajo që quhet nata e varet. Thonë vim me leket e ulin, e marin pyetje, i parashtrojnë ato pyetje edhe, ajo procedurat dheri sa të përfundoj, pas ta i hapet dritarja, njeri ju të mirë i hapet dritarja për me pa vendin e vetë në gjennet. Aj e shion atë freski edhe atë aromë, edhe thotë o zotë bënë kiametin, mos e vana. Edhe e kundër të ndodhë me njeri ju në keq, i hapet dritarja dhe e shë vendin e vetë në zjarë, e aj thotë o zotë mos e bënë kiametin. Do thonë kjo ndodhë me njerë sa po të varoset. Tash sas gjatë, na nuk kemi qasje se janë përjetimet të një bote që nuk e kapim ne datë, mirë po kështu është përshkrimi dhe ato si duket ndodhin me njëherë pas varimet. Këptuam, vazhdojmë tutje, mirë presim një telefonat tjetër, alo. Salam aleikum. Aleikum, salam. Telefonit vikje. Po. Si mund të amorëm shambën të gamenin, ale, salam, rrës të respektin të pendeve. Mhm. E qartë, pëndirët. I kemi dy gjana. Të marim shemblë në këtë rast. Po, i kemi dy gjana këto. Fillimisht, pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, prap edhe të puna e respektimit të prindërve, e kemi burim inspirimi. Edhe pse, ai realisht, babën nuk e ka taku babën e vetë, i ka vdek para lindjes, po edhe nona i ka vdek duke qenë shumë i vogël pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Kështu që si edhe si fëmijë, edhe si i rritur nuk ka pas rastin që të shpreh bamirësinë e vet ndaj prindërve. Por motivin edhe modelin e gjejmë te udhëzimet e tij edhe te fjalët e tij. Do thon shumë udhëzime kemi, shumë hadithe kemi që flasin për këtë temë edhe ato duhet të respektohen. Kjo është e para. Gjëja e dytë, kemi kënd të marrim shembull prej pejgamberve tjerë, se si duhet bëhet sjellja me prindrit. Për shembull, i kemi... Ibrahimin a.s. Po, do të mërim të Ibrahimin a.s. Po të janisi pak ma poshtë. Për shembull, kemi Jusufin a.s. i cili kështë babi Akubin.
kemi në biografinë e tij çka të mësojmë, një sure komplete ka në surja e Jusufit edhe veç atë tematike trajton. Jakubi kishte bab Ishakun. Edhe aty kemi çka të mësojmë. Ishaku edhe Ismaili kishin bab Ibrahimin, e kemi atë rrëfime interesante që si e ka respektu Ismaili babën e vet Ibrahimin. Këta secili prej tyre ka pas babën pejgamber. Kur mrim te Ibrahimi a.s. aty e kemi një shëmbëllëtyr të shkëlqyeshme. Për arsye se Ibrahimi a.s. madje edhe rrëfimin e tij Allahu i madhruar e ka bërë të pavdekshëm në Kur'an, ku Ibrahimi a.s. kishte babën mushrik, madje jo mushrik do si do. Mushrik elitar, edhe mushrik mund ta quajmë ekstremist. E ai e dhunonte të birën. E kërcënonte, sillej vrasht me te, e kërcënonte me vdekje, me gjitha gjanat më të këqija, dhe prap Allahu i madhruar në surën Maryam e kemi këtë rrëfim, na e jep mundësin të shofim se si duhet jetë sillja e fëmijut me prindin, i cili eventualisht edhe mund të mos jetë njëri i mirë. Edhe unë një mësim këtu e kam përfitu edhe e them shpesh, ma dje, u a them edhe jo vetëm për ngushlim gjithsesi, po edhe si udhëzim konkret, ata njerë që ankohen për sjelljet ose keq sjelljet e prindërve të tyre, gjithmonë u them, ti nuk je më i mirë se Ibrahimi a.s. dhe baba jut nuk ka mundësi me qenë më i keq se baba Ibrahimit a.s. Shifë si është sjell Ibrahimi me babën e vetë, ashtu duhet sjellësh edhe ti. Edhe këtu është mësimi edhe model. Kemi mjaftë. Do të vazhdojmë tani, do të mirëpresim një tjetër telefonues, të shohim se çfarë pyetje sjell Urnoni. Iku. Atëherë, lexojmë një mesazh. Shpesh herë haroj sa rekate kam falur në namaz, sa do që mundohem të përqendrohem që të mos më përsëritet kjo, megjithatë haroj përsëri. Çka duhet të veproj në këtë rast? Konkretisht, nëse ndodh, përpiqu që të mbështetesh te numri më i vogël që të vjen ndërmend. Për shembull, nuk e di, ai ke fal 2 apo 3, shko te 2-shi, më sigurt. Edhe në fund të plotson me sehvis sejdë. Pastaj po munde shih çka është ajo e cila po të shpërqendron pe namazet apo përpiqu me një anuat. Kemi telefonues, Urnoni. Alo, selam aleikum. Aleikum selam. A jam në emision po? Po, jeni të nkuadrum në emision. Ju faleminderit për emisionin. Ne jam pyetë, jam një motër muslimane. Po. A lejohet me tasë të mos e kam burrit të qjashme, po dërmi bo letrat me një tjetër, po nësi muslimone nuk të lejoj të shburin të me thot ti me dhe një bo letrat, e për thamë kjo është haram, sa adi si përcak, si motër muslimone, kjo është haram, një bo letrat me që tërkon. E burri që ka po thot? Po e përfet haram, unë e di se është haram, ti nuk jetu martu për hirë të loj, se është e dërush me se martu është e në katër gra. Po ku se dush me bo për hirë të loj, i ku më tha martu. Shë e kalon për gëmire a.s. A mi bo letrat, kjo është një shka haram për muhe. Pra tani do një komentin e hoqës. Apo? Ani, Allah ju shpërblim, selam aleikum. Aleikum, selam, faleminderit. Po hoqës si e komentoni ju këtë rast? Unë konsideroj se ashtu sigur se thot edhe motra dhe është po mendoj let me kuptu këta se për një mend fetarisht nuk është e lejume. Nga se po bojmë një kontrat për një diçka të paqen. Do më thonë ka mashtrim aty. Edhe jo vetëm fetarisht, por edhe ligjërisht, edhe njerëzisht, edhe në gjitha aspektet kjo është e paqëllume. Qartë. Shem, a kemi tjetër telefonuës? Po, Urnoni. Alo? Po. Selam aleikum. Aleikum selam, Urnoni. Përshëndetje për hozën e dërum, e do është tani një pyetje mja bo hozës. Po. Një përgjigjër. Tojnë që tojnë që gjeneti është mërë kam të burët, grunë. E do është ta me vitë hodgjen, për shembu nëse qëllon burri jo fetar, nëse qëllon burri keq, a ka gjenet nën kompit që ati burrit? E qartë. Falinderit. Janë pra këtu dy qështje hodgjë. Po. Si kuptohet gjenetin nën kompit e burrit? Realisht nuk diju në të ketë ndo një citat konkret që thotë se gjenetin është nën kompit e burrit.
kemi citat ose hadith, gjenneti është nën kombët e nanës, kjo është e njoftën. Po, mund të lidhim me atë që ka ardhë në transmitime huffet il gjennetu bil me karih. Gjenneti është i rëthumë me fështirësi dhe me sprova dhe me gjonat pakantshme. Që në rastin konkret mundet me qenë edhe e sprov, pra është për një femër muslimane, për kushtimi, për të qenë e dëgjueshme dhe respektuese ndaj burrit, që gjithsesi nëse bëhet e këtill, ka shpërblim tek Allahu. Ja, sikur se edhe burri respektues, ajo është pastaj ndaj gruas. Ajo është tjetër, na mundom edhe ato me e trajtu, po derisa pyetit çu ka mundësi me u bë xheneti nën kombët e burrit, nëse burri është jo fetar. A ka mundësi me qenë nën kombët e nanës, edhe nëse nana është jo fetare? Ka mundësi. Edhe nëse është jo muslimane nana, prap ka mundësi. Pse se është sprov për ty, si po sillesh. Allah i madhruar çka thot? Li e bëlua e kum, e ju kum ahsen o amela. Allah do t'ju sprovoj cili jeni ma vepër mirë. Edhe gruaja, sa do t'jetë respektuese edhe korekte është fjala ndaj burrit, dhe kjo në asnjë mënyrë nuk do të kuptohet se kur flasim për respektin dhe detyrat e gruas ndaj burrit, në asnjë mënyrë nuk promovojmë maskilizëm agresiv, që burri tash thot e gru te e ki xhenetin nën komet e mia, tash unë bëj me ty çka du, po ama edhe te e ki një xhenet dikun çaty te gruaja, që është i mvarur se si po sillesh me te. Kështu që në këtë rast të dy bashkëshortët mës lehti në dunja e kanë të afitojnë gjenetin së bashku, me mirë kuptim. Duke e dasht njënit tjetrin, duke e respektu njënit tjetrin, duke të regu respekt skajshëm, po edhe duke e respektu njënit tjetrin me motivin për të afitu knasina Allah. Se nëse shikohet me lësi, atëherë i del që buri ko gjamë shumë ka përgjithsi. Po sigurisht që ka ma shumë përgjithsi, s'ka dushim që ka ma shumë përgjithsi. Vazhdojmë tutje, do të mirëpresim një tjetër telefonat, urnoni. Alo. Alo, mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Deshta me vetë një pyetje hoxhën. Po. Nana ime këtër filgjana, më katë me këtër edhe a bënë me ditë qëfar duhet me bohëne, edhe një për me largu nënës këtër. Qëfar ka nëna? Këtër filgjana. A, këtër filgjana. Këtër filgjana, falë. Edhe qëfar duhet me bo one që një largu këtë, edhe në mësë mështë në filgjani. Se e di që është më kapë. E kuptuam, falënderit. Po, është më kapë, madje prej më kapëve të mëdha është falli. Për arsye se ka shumë te i kalime aty, shumë gjanat të këshia. Në një farë mënyrë njeri ju përpichet me hynë kompetencat Zotit. Si kur po i diju në të fshehtat, ose i po i parasho ato shka kanë me ardhe, kështu me radhë, e ato kretë janë mashtrime dhe janë djelzi, sigurisht. Qka me bo që nona të largohet prej kësaj praktike, fillimisht përpichu me bisedu me to dhe me e binde dhe ato se është keq. Fillomi të regu për shëmtin e kësaj vepre, dhe paralelisht lute Allahun që Allahu me e këfjele dhe me e udhësu. Pra ka mundësi të pëndohet, normalisht. Vazhdojmë tutje, nuk kemi telefonat, por do të lexojmë një mesazh, thotë është e lejuar mbajtja e papagallëve apo zogjve të tjerë në kafaz? Po, lejohet me kusht që ti ushqesh edhe të mos i lash keq derisa je duke i mbajtë mbyllën. Qartë. A lejohet të flasim duke ngrënë? Po. A është gjynat të mos flasim me personat që kemi mos marveshje? Po, nëse mos marveshja nuk kam ri deri në atë shkall sa që vërtet të arsuetot bojkoti i tyre, atëherë është gjynat të mos flasim me ta. E bojkoti nuk është zgjidhje, nuk është ofertë. Bojkoti është mund të me qenë zgjidhje në situata shumë emergjente. Të dhe njerëzit hidhrojnë edhe të mos flasin, nuk është diçka që feja e preferon, nuk është diçka që kur një logik e preferon. Ajo mundet me qenë zgjidhje në situata shumë ekstreme. Kështu që nëse nuk është arsye e fort, mbetet gjuna mos me folë me njerion me cilin je hidhru. Hidhrimin e ka kufizu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në 3 ditë, jo më gjatë. Qartë. Kemi tani telefonat?
Alo, selam aleikum. Po, aleikum, selam, urnoni. Deshta me bo një pyqe për hoxhën. Po. Jam që 3 vjetë, kom pengisa pak në folur. Mhm. Edhe deshta me ditë ku mëj me kontaktu me nëjnë hoxha, po qka me bo. Mhm. Mirë, falënderit. Po? Neve nuk na u duk, neve nuk na u duk që ki pengesa, për kundrazi. Kishte asnjë pengesë. Po falëshe për masha Allah. Me qëllim po ta them këte vëllai i nderuar, se ndoshta ki komplekse, ndoshta i e bo vezvese, edhe për shkak të vezvesës, ndonjëherë ndoshta edhe duket se po ke pengesa, ose edhe të paraqiten pengesat. Po duhet me pas parasysh se situatat e këtilla, ne mos tepërmi mundëm me të i kalu vetë pa ndihmën e njerëzve për rreth, me ndihmën e Allahut gjithsesi. Po s'kemi nevoj për me në ndihmu dikush, për arsye se kemi të bëjmë pengesat mrendshme, të cilat nga njerë në paracitën dëvogla, e ne shkojmë vetë të i rritë ato. Gjithsesi, nuk po paragjykoj për ty, po them se ndodhin nga njerë këto vezvese, që me vullnet fort, edhe me bindje, me mendim të mirë për Allahun, edhe me lutje e me dhikër mundem me i te i kalu. Kështu që ti përpiqu si hap të parë s'te me e apliku. Nëse ndin nevoj me shku dikush me të borë uke, nuk prish pun. Me shku të dikush, me të knu Kur'an, se Kur'an e është, sikur se e ka quajtur Allahu i madhruar, shifa, do thonë është trajtim, kurim, ilaç, universal, nuk prish pun edhe për këtë. Mirë po, fillimisht përpiqu me mbledh forcën e mbrendshme që me e te i kalu këtë situatë edhe binde vetën që kur gjo s'ki. Edhe unë jëmë dëshmitarë bashkë me bujarin se sa të dëgjum duke u shprejnë pytjen tënde, po falë që për mrekulli. Vazhdojmë tutje të shojmë, a kemi tjetër telefonues për të inkuadruar, jo, iku telefonata, lexojmë një mesazh. A mund të në ngacmojnë gjatë namazit gjinët dhe djalli? Po, djalli është gjinë. Mund të ngacmoj, po ti mos e mbaj mendjen aty. Për shembull, a din çfarë bën kjo pyetje? Sikur më thon, jam duke ecë në përshesh, a ka mundësi të më ngacmoj ndonjë virus? Dikush është me grip aty parë ose ç'është? Ka mundësi. Ka pluhur, ka gazna, ka ndotje të ambientit, ka viruse, ka baktere, ka kështu me radhë. Ka mundësi. Po pse më mbajt mendjen aty? Ka, po mendoj ka edhe hadithe që ka ardhur për disa ngacmues të caktuar gjatë namazit kështu me radhë. Po, zatën aty është sfida jo, se në nga njëherë nga cmojmë vetën në namaz, ose para namazit, je duke bo diçka, je duke shiku një emision në televizion, ka hyko e namazit, hajtë të këshyri edhe pak, që nga cmimi? Ose, je lidhë namaz, e i qonë mend dikun tjetër, realisht është edhe e fështirë me imbajt vështë namaz, po, kjo është sfida jo, dhe më thonë, sprova jo është namazit që me u përpjek, me u koncentru sa ma tepër. Qartë. Një tjetër pyetje, thot, kam mendime të këqija, ku duhet të shkoj, të mjeku apo të hoxha? Unë mendoj se për mendime të këqija mos shko kërkon, as mos shko të mjeku, as mos shko të hoxha, se edhe hoxha dhe mjeku kanë mendime të këqija, do më thonë ato mendime të këqija janë diçka që të vinë kohë pas kohë, po me rëndësi është ti mos mi u bo konak mendimeve të këqija, mos mi u fru strehim në mendjen tënde edhe në zemrën tënde. Një tjetër pyetje thot, a lejohet agjërimi për Allahun dhe shpirt të prindit? Unë e di, po mendoj juridikisht, është e lejume që të agjërohet për shembull për prindin e vdekur nëse ai ka bon nedhër, është zotu se ka me agjëru 5 ditë për një arsye të caktume edhe si ka agjëru, që ato lejohet me agjëru. Por nëse ka agjëru, për shembull nëse i ka mbetë Ramazani pa agjëru, s'ka bazë me agjëru Ramazanin. Prap edhe agjerimi jëtë nëse e banë, është për hirtë Allah të fuqiplot, po në një farë mënyre është motiv për me e la borgjën e prindit. Qartë, nëse kemi telefonat, të ta inkuadrojmë. Nëse jo, atëherë realizem një tjetër mesaj, thot e kam shprehiti kërcas gishtat e dorës, a ka ndo një ndales fetare për këtë veprim? Unë nuk ditë këtë ndales fetare, ndërsa në aspektin medicinal, kam dëgju se nuk është mirë, po nuk jam kompetent me dhëmë përgjigje. Qartë. Është kusht që imami të jetë i shëndosh fizikisht apo në namaz mund të dalin dhe personat e gjymt apo me aftësi të kufizuara?
Krejt njerëzit pa përjashtim janë me aftësi të kufizuara. Cili njeri është pa aftësi të kufizuara, ose cili njeri është me aftësi të pa kufizuara. Ndërsa nuk është kusht gjithsesi, nëse mundet me kry, po mendoj me kry namazin si duhet, atër nuk prish pun edhe nëse ka ndonjë tmet fizike. Por nëse e meta e ti është aq e madhe sa që nuk e bën atë të aftë për me ju pri njerëzve në namaz. Për shembol, së është në gjendje me shqiptu Kur'anin, skuptohet e kështu me radhë, atëherë na me gjithë respektin që kemi për te, se ajë me gjithë atë është sprovë për te, po nuk bëhet imam. Amo për shembol, është i qalë, ose e ka, ose i verbët, ose kështu me radhë, nuk ka problem. Qartë, vazhdojmë tutje, do të mirëpresim një tjetër telefonat. Urnoni. Aleikum selam. Përshëndes. Hoxhën edhe juve. Falënderit. Disa me vo një pyetje. Po. Jam i vërë po 70 vjeçar, jam. Po. Po më intereson, a ka kufi besim? Qa që mi besu, me besu që gjithmonë su mi mund dollë, gjithë po gjoni, gjithë. Fellë ma fellë. Nuk po mu i meronë në fund besimit qaqë. Po më bevërë në gjona interesonte, po më duke si të pa kufishme. Gjdo gjon, gjdo një gjisht kërë shqyqoj, dhe që mërko një gjisht, për shamull, katër, ki pëngesar, ki... Jam shumë të besush, të gjitha me pyqë hoqën, a është në kufizume dhe është damë me mendu. Jam shumë interesum, shumë po këpë që me besuar, po për gjdo ditë po besoj sa ma shumë. Gjitha po më i mero, kërë së po më i munohëllë. Shumë mirë. Tani e dhe gjoni hoqën se që farë, do t'ju thot lidhur me këtë çështje, pra një pyetje interesante, hoqa, po, ka besimi kufi? Unë mendoj se jo, besimi nuk ka kufi edhe kështu duhet jetë, sikur se u shpre shikuesi i respektuar. Pra të mëzitosh rrëth të gjitho gjëje. Shef, bujar, njëriu nuk mund të arritë për kryerën, në asë një aspekt. Po. Asë në dije, asë në forcë fizike, asë intelektuale, edhe në besim nuk mund të arritë për kryerën, kështu që ky realitet duhet na vetëdijsoj se çdo ditë jetës tonë kemi nevojë për të përmirësuar diçka. Në të gjitha aspektet, në të gjitha fushat, po edhe në fushën e besimit, pse jo? Kështu që të mendojmë edhe të meditojmë edhe të përpiqemi të vërejmë fuqinë e Allahut fuqiplot në çdo gjë, deri edhe në gishta edhe në vijat e gishtave, edhe në frymëmarrje, edhe në çarkullimin e gjakut, edhe mendoj se kjo është e mrekullueshme, se e ushqejm besimin ton për ditë. Qartë, vazhdojmë tutje, do të mirëpresim një tjetër telefonues. Nuk është në linje. Po, e kemi apo jo? Po, është. Alo, mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Përshëndet në një gojnë deruar. Faleminderit. Dhe ne ju përshëndesim. Disa një pyetje për hoqën e kumni, së thonë me shkru për në fakë. Ka e mërmanja i vështë. Në qartë. Falënderit. Qëka ta mërmenja? Po, është shumë e thjeshtë me kuptu. Me shkru. Pse shkrujmë na? Shkrimi është mënyrë e shprejhjes. Nëse unë du me të kontaktu ty, po smuj me zo me të kontaktu, të shkruj një porosi, edhe ajo të vjenë. Pse se kërkoj prej teje një diçka, ose thjesht du me të përshëndet, ose kështu me radhë, edhe ti s'ki mund si me e ditë që ka po duhet e dire sa të mos e shkruj. Kjo është shkrimi. Tjetra, na fak, ose qëfar do loj nevoje dhe kërkese dhe dëshire që të kemi, kush është ai që na i plëtson ato? Është Allahu. E komunikimi unë me Allahun, që është bëhet, nuk ka nevoj me përdor shkrim. Nuk ka nevoj me kodu, ose me shifru kërkesat tona, derisa kemi mundësimi mi parashtru ato drejt për drejt. Po flas hipotetikisht, po shkoj të filoni, edhe po i tham, kam nevoj për këte dhe për këte, edhe aje atë tash po ma shkru në form të hajmalis. Pse zote ato e ngon ma shumë se mu që e kam unë halina? Unë e kam dëshirën, jo aje. E tash unë du të mja dhonë ati një sasit të holave, që aj me ma bo kërkesën, kjo absolutisht është e paqëndrueshme. Kështu që edhe logjika, edhe feja, edhe shpirti i njeriu të thotë kështu, ki hall, ki nevoj, ki dëshirë, na fakë, qka do që tjetë, drejtoju vetë Allahot fuqi plotë.
s'ka nevoj absolutisht as me shkru, as me qit fal, as me porosit diken, përveç nëse i thunë do një dashamirët, lutu për mu. A më dhaj, Allah të ka mjë lutë, as ka me të shkruaj malia, as kur gja. Kështu që, çdo njëri që ka hal, Allah të i drejtohet drejt për drejt, Allah i madhruar ka premtu se do t'i dëgjoj edhe ankesat, edhe kërkesat, edhe përshpëritjet tona, emme një gjibul motarre i dha dhe ahu e kështë i fusu, kush përveç Allahut i përgjigjet ati që është në hall edhe ja largon të keqen, as kush pra. Pse të mos i lutemi drejt për drejt. Ma disi që përmendëm edhe në fillim të emisionit, edhe ne i ka mësuar Zotë edhe kohët. Subhanallah, ne i ka bo kohët vlefshme. Në çdo kohë na përgjigjet, po në disa kohë të përgjigjet halama tepër, i qelë dyrt halama shumë. E mrekullueshme. Dhe të shojmë, nuk kemi më telefonata, kemi arritur në fund të emisionit, apo është edhe një në pritje, e mirë presim, alo? Salamu alaikum. Aleikum salam. Përshëndes shumë hoxhën e nderu, dhe o të drejtë kësë emisionit. Falemderit. Kam një pytje shto. Po? Unë në profesion jam mjek. Po? Edhe normal, po në klinikën tem. Edhe pacientat normal për një shkurtu kohën e pritjes, që mësumë në bëne me termine. Mhm. Edhe përdu me pyjtë hoqën të ashtë kështu. Njës që din që i nga punojnë me termine, i vjen pa termine. Edhe këshurë me hinë në para ati që e ka të këtu. Mhm. Na nuk e lejojnë. Se të vënë duhet me bo termine. Edhe a jenë në gjuna që nuk e lojnë a këto me në prishën e njën. Edhe tjetra, shpeshen do që vinë njerës që në gjendje pak me në gjendje dhe i e në përsi pak më shumë. Ta. Nështë të pacient duke prit, shpesher am kohë në jena të prit, në jena të prit. A ti në gjundan këtë falë përmë dhe qëka. Në qartë. Mirë, falinderit për telefonatën. Pra në cakton termine dhe nuk lejon që dikush është shumë në rregull që të bëhet një farandi se si do të funksionojnë gjonat. Me rëndësi është të çdo profesion, po e sidomos të profesioni i mjekut, edhe do të them, nuk e kam për lajka, mirë po ata që punojnë në shëndetësi, mjek ose infermier ose çka do qofshin, e kanë një sprov pozitive gjithsesi, që kanë mundësi me bo shumë mirë. Do thonë, ka një profesion shumë fisnik. Mm-hmm. Por, për të qenë ai profesioni i tyne si duhet, gjithsesi kriteri i korektësis do të me qenë në nivel. Në rastin konkret, pra, është shumë mirë që të respektohet edhe të instalohet si kulturë të këne kjo puna e termineve. Edhe nëse dikush vjen, edhe ai që ka bo termin, edhe ky që s'ka bo termin, janë në gjendje prafërsisht njëjtë. Duke dhe nuk është gjendje emergjente. Atëherë, mos i hynë hak këti që ka bo termin, me eshtu i ato pa termin. Amo nëse vjen do një rast i cili primend është emergjent, edhe s'ka bo termin, e ljup një trajtim pak ma të veçant, ose kohë ma shumë, ose kështu më radhë, atë rastet emergjente nuk njohen shumë termine. Kështu që ti e aji cili e vlerësan, mirë po gjithmonë përpiqu me qenë korekt. Edhe gjithmonë thuj, o Zotë, mos lejo që une me hynë hak njerëzve, për atë sa mundem. Paknacit e njerëzve prapë do t'jene evidente, por ajo është relative. Nëse ti nuk e bo me qëllim diçka keq, edhe i mundu me qenë korekt derin s'ka i shmëri, paknacit e njerëzve pas taj nuk kanë... Për parsin dhe njerë. Po skiqare se është rast emergent, ose është maj vjetër. Për shembull ai ka ardhë, por shumë i moshum. Ne vetë o vla i japim për parsi ati që është i moshume. Je në autobus, qosh i aliron vendin. Ose... Makinën tonë e nalë dhe e merë një plak, ose ato e në gjona fisnike për cilat një nuk guxoj me që plohen për ato. Dhe kështu hoqë, arritëm në fund të emisionit, falenderit. Falenderit aty ujë. Shkua së ndëruar, kjo është emisioni sotën për tejtë sërimës, falenderit që në ndoqë, takojmë emisionit të tjera. Salamu alaikum.